Şey çok aramışım. Başladı, az başladı. Van lite storie famiglie, ne sa con. Io ma, scusi, non andrei, adesso ti be fuori. Se bravo, che bravo fare. Per dit. Lëvizjet për liri shqiptarëve janë të hershme, do thotë edhe të pandalshme. Pjesëtarë të lëvizjeve për liri e shumë të shumë janë sot pikërisht heroj që i nderojmë sot. Afrim Zhitija dhe Fahri Fazhliu, pa janë brezi i lëvizjeve për liri, i luftarëve për liri, cilët rënë pa në armë dorë për shqirimin e Kosovës. Duke pas parasysh se janë edhe prish të përpjekjeve të atërshme, e veçanisht edhe pjestar levizjes njohtun, levizja komtare për shtirimin e Kosovës, e nderoj me respekt përjetësisht. Lavdi. Thank you.
Thank you.
Thank you.